Menduar diçka konkrete për ditën e kemi menduar një fushat e kemi menduar për ditën botërore të duhanit. Një fushat. Sidoqoftë, fushatat janë ato një prej duarve të zgjatura që ngrisin vedije në popullat dhe po besoj që për duhanin asnjëherë nuk është mjaftueshëm të flasim, megjithse vite e vite flitet, prap është në treg, prap është ofër shtetarve, megjithatë vedisimi është më i lartë nduket. Sigurisht që ngritja e vedisimit e ndërgjegjësimit për këto dukuri dhe për këto vese e ka rolin e vetë dhe ne nuk do të ndalemi po. Për të ndërgjegjësu. Por dhe për të ngritur, do me thonë, nivelin e vedijes dhe për të fuqizu individin që ai të adresoj problemet cilat mendon se e pengojnë ate në realizimin e shëndetit, si pas disa të dhënave statistikore. Janë pak më të hershme, por ato që janë në disponim, të vitit 20-30% e qytetarve e kanë shprehë se nuk janë të i realizu sa duhet, do më thonë, mbrojtjen edhe kujdesin shëndetësor, çfarë ju duhet, 69% të grave dhe 56% të burrave e kanë marë shëndetin, do më thonë, kujdesin shëndetësor e kanë realizu në kohën kur ju ka nevojit, do më thonë, ato përqindje tjera mbesin që nuk e kanë realizu ashtu si duhet. Në konferencë, mendoj që jo vetëm se është në konferencë, po dhe në jetën e përditshme, është nevojshëm shumë decentralizimi i shërbimeve shëndetësore, por jo edhe një ndarje kështu, si është për shembull në komunën e Prishtinës, unë e kam një distancë të mjekësisë familjare, njësoj, si në qendër, si pak më tutje, në Ulpianë nuk është në rregull për shembull nëse unë e kërkoj shërbim shëndetësor në lagjen, nuk është Ulpiana, jo po i bjen me Dardanin, por qendra mjekësore është, po na i mësu ashtu. Ashtu, unë i kom të gjitha të dyjat njësoj, në qendër ka tepër fluks, atje gati është një ka vizita mjaft modeste, me më thonë jo ti shko që ashtu që shje e smut, për shembull shko në qendër se je me qendër. Po mendoj këto kufizime nuk i para pëlqej. Këto unë po i propozojmë tash në vim, që të mos ketë kësi kufish, ose për shembull kur vjen një individ nga komuna, që shumë ka rasti me pa, nga një komunë afër Drenasit, me i thonë ju, keni edhe ju mjek specialista tje, pse ke pas nevoj marrë këtu. Ose para disa ditësh unë vizitova një qendër rinore, pikrisht në frymën e kësaj pak me pas situatën si është në teren, edhe aty një vajzë, do me thonë, ngriti zërin edhe më morë pjesë në diskutim, e tha që ka shku te mjeku me dhimbje, edhe kur ka shku atje i ka thonë mjeku pse s'ke ardhë para dite, pse ka ardhë mas dite ta shku me gjithë mjeku në qështë i sani, a ta e ka kaplu edhe friga, do të mund të mjekohet e kështu diqka, po me ndoj që qëto sani duhet me qenë të kaluar një herë për gjithmonë, edhe që etika mjekësore të gjej vendin e vetë.